Modelja shqiptare tregon dhunën e përjetuar nga ish-burri, më ka thyer qafën. Modelja e njohur shqiptare Emina Çunmulaj ka treguar së fundmi se ka qenë e martuar me një shqiptar, por marrëdhënia ka rezultuar zhgënjyese. Ai më ka pas thyer qafën se kam qenë e martuar me një shqiptar, por nuk shkon mor vëlla, tha Emina me sinqeritet duke reflektuar mbi atë periudhë të jetës së saj. Përveç rrëfimit për të kaluarën, Emina ju përgjigj edhe pyetjeve dhe komenteve që lidhen me vendimin e saj për të sjellë në jetë djalin përmes procesit fertilizimi in vitro, një praktikë e avancuar që përdoret shpesh në SBA dhe që ofron mundësinë e përzgjedhjes së gjinisë së foshnjës para lindjes. Emina Çunmulaj është e martuar me biznesmenin e njohur amerikan me origjinë iraniane Sam Nazarian, me të cilin ka ndërtuar një familje të lumtur. Çifti janë prindër të 3 fëmijëve, 2 vajzave dhe një djali.